Kombëtarja shqiptare pas ditën e kësaj të hënë nisi zyrtarisht përgatitjet për ndeshjet e radhës në Nations League me Çekin dhe Gjorgjin, dy sfida këto që do të luajë në transfer. Për këto dy përballje Silvinho nuk do të ketë në dispozicion Berat Gjimshitin të dëmtuar, ndërkohë që të pranishëm në seancën e parë stërvitore ishin pjesa më e madhe futbollistëve të grumbulluar. Stafi teknik i kombëtarës me Silvinho në krye punuan më shumë me lojtarët që erdhën më herët në grumbullim, ndërsa ata që u bashkuan ekipit ditën e hënë bën një stërvitje të lehtë. Skuadra jonë kombëtare në këtë seancë zhvilloi edhe një test ku përfshin edhe futbollistë nga ekipi kombëtar U21 dhe U19. Kombëtarja shqiptare ndodhet në grupin 1 të Ligës B të Nations League dhe pozicionohet në vendin e dytë me 3 pikë pas Gjorgjisë. Në 11 tetor, Kuqezin do të luajë ndaj Çekisë në EPET Arena të Pragës, ndërsa në 14 tetor, skuadra jonë përfaqësuese do të luajë ndaj Gjorgjisë në Tbilisi.